Nuk e kam pritur që të prishej koha kaq shumë, kështu që sot do detyrohem të kthehem tek çizmet e dimrit. Dhe po mendoja të visha këtu fundin me çizme. Kjo është hera e parë që vesh këtë fundin që nga Shtatzania. Kam filluar pak të më bien rrobat e vjetra dhe dihet që jam shumë happy. Kam akoma pak punë, po. Dua ta vesh me këtë t-shirtin. Kjo është si ngjyrë qumshti, çizmet. Këto janë flokët pas gjithë rutinës që bëra mbrëm me produktet e Ada Herbs, janë super shkëlqejnë, healthy. Do shtoj këto aksesorët, këto i kam marrë tek Tamam. U bë një vit. Edhe kur dua një vibe pak më vintage dhe do t'ja u shpjegoj tani ku e kam mendjen, ti heqim dhe bigulinat, kur rriten balluket, është një stres në vete. Voila! Do bien pak dhe do duken shumë bukur. Nuk e di, atë rikthehem sërish tek ballukja që kisha para ca muajsh, por duhet të shkojmë në Prishtinë për këtë gjën. Do vesh këtë xhupi vintage, kjo është shumë 80s, do t'ja vibe-in cool, jo shumë zyrë, shikoni. Do vazhdo me rutinën, parfumi flokëve, Rose d'Aurore, Ada Herbs. Çantën do marrë këtë jeshilën, sa më duhet për gjithë gjërat e punës që kam me vete. Dhe gjithashtu më pëlqen ku kombinohen disa tipologji lëkurash. Dhe jemi gati. Ciao, ciao!